Nesër në gazetën Kosova sot mund të lexoni. Si do të zgjidhë kuvendi komunal i Prishtinës sherrët e ish-zyrtarëve të lartë lidhur me pronën përballë kuvendit të Kosovës? Pse ish-zyrtarët komunal të Prishtinës të udhëhequr nga Isa Mustafa kishin bërë shpronësime gojore e me jo me dokumente? A do t'ja lejojë qeveria PTK-s kontratën e re me Monaco Telekomin? Pse komuna e Prishtinës ishte furnizuar për shumë kohë me naftë kancerogjene? Plus shtoca Planet X. A fshihen alienët në Vatikan? Lexojnë të vërtetën në gazetën numër 1 në Republikën e Kosovës të përditshmën Kosova sot.